Kemi arsët në fshatin Gurakos të komunës së Istogut, ku familia Ferati ka hapur dyert për të pame, ku po pret e po përcjell edhe mysafir, e po ashtu edhe dashamir të Triumf Feratit, i cili dyshohet se ka bërë vetvrasje një ditë më parë në varrezat e po këtij fshati, pa fshatit Gurakos të komunës së Istogut.